Artistia e popullit, Maria Logoreci, pa dyshim mbetet një nga kolonat e fuqishme për zhvillimin e teatrit shqiptar. Ajo erdhi në teatr si një augur i bardh, si një talent i mrekullueshëm. Erdhi si një fenomen i pazakont, që është shquar për një interpretim realist, si një aktore tragjike, lirike, epike dhe dramatike. Punoi me pasion të jashtëzakonshëm, me një përkushtim, krijoi figura të tilla, të skalitura, të pashoqe, të pazakonta, të papërsëritshme, figura monumentale që do të mbeten të paharruara në kujtesën e ardhashëve tanë. Ajo ngjiti në skenë, diti të ndriçoi dhe të tregoi madhështinë e gruas shqiptare, e Lokes, e Marrës, e Tringës, e shumë nënave të tjera që mendoj se është sintezë e gjithë grave dhe nënave shqiptare. Ajo formoi personalitetin e saj të madh artistik dhe mbeti një vlerë e padiskutueshme në artin skenik dhe atë kinematografik. Ajo mbeti një aktore shquar shqiptare që nuk e tret asnjë kohë, nuk e mbulon asnjë plur dhe nuk e venit asnjë sistem. Kam patur fatin e madh që të luaj me këta aktore të madhe edhe që mbetet një nga kujtimet e mia të bukur artistike ku më theq respekti dhe madhi për të.